Ambasadori amerikan e Yuri Kim ka përgëzuar kryeministrin Edi Rama dhe Partinë Socialiste për fitoret në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Gjithashtu Kim ka përshëndetur dhe kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha për fushatën e tij elektorale. Si pasaj, krye demokrati u dhoqi një fushat të fort që i dha zë shumë kujt dhe frymzoi shpres. Ndërkohë ambasadori amerikan ka përshëndetur dhe qytetarë shqiptarë që morën pjesë në votime.